Po sikur të vinte dita që dilnim para pasqyrës dhe të ndiheshim të bukurat e dheut, pa u ankuar për kilet e tepërta, pa thënë se jemi kockë lëkur, pa u ankuar për vithet, as se kemi gjoks të vogël shumë, as se gjoksi I madh nuk duket bukur. Kush pyet për celulit dhe stria kur na shkëlqejnë syt? Pse të ankohemi për vithet, për këmbët? Pse gjejmë çfarë nuk shkon? Kur kemi kaq shumë gjëra të bukura. Në fund të fundit, kush I vendosi kriteret e bukurisë? Kush është aq I rëndësishëm sa të na tregojë se si duhet të jemi? Ka modele që ngjajnë të përsosura në Instagram apo në revista. Ka edhe shumë gra e vajza që janë model për të gjitha të tjerat, sepse kanë rënë në dashuri me trupat e tyre, me fizikun e tyre, me lëkurën, me flokët, me syt, me pusjeshjen. Gratë e vërteta e dinë se çfarë duan. Duan veten e tyre. Ndaj dhe ndihen të bukurat e dheut. A nuk janë me të vërtetë të tilla. Të gjithë ata që kanë Instagram, që besoj nuk janë të pakt, janë ndeshur besoj me një video shumë interesante, e cila në fakt përcillte një mesazh shumë të mirë, prano veten. Ishte një ide shumë e bukur e Anjeza Dyrmishit, një fotografe e njohur, dhe unë kisha shumë dëshirë që ta ftoja këtu në Tring Stars që të na tregonte më shumë për këtë realizim, për prapaskenat e kësaj videoje dhe si erdhi kjo ide. Është me mua këtu Anjeza. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kam në studio për të folur për këtë video. Si natyrë shumë kritike personalisht për veten time, më duket një sfidë shumë e madhe që të arrish të pranosh veten ashtu siç je, ashtu siç të ka bërë në natyrë. Në momentin që ne tani jemi gjithnjë në ndeshje me personazhe shumë të rregulluar. Shumë perfekt në pamje të parë, por nuk është ashtu realiteti gjithmonë. Dhe kjo bën që shumë vajza, sidomos vajza të reja që unë përballem për ditë dhe I njoh, që nuk kanë atë vetbesimin dhe prandaj kjo ishte iniciativa ime që e mora që t'i jap një mesazh sidomos vajzave të reja që të keni besim tek vetja dhe të shfaqeni se ka nga ato që nuk dalin as në rrugë ose mundohen që të evitojnë edhe daljet ose kontaktet me njerëzit për pjesën e paragjykimit dhe kjo është pjesa që nëse ti pranon veten do të pranojnë edhe të tjerët. Më trego pak si nisi si ide. Cili ishte momenti që të solli në kokën tënde pikërisht këtë video dhe the, "Ok, duhet ta bëj një gjë të tillë." Sepse është bërë shumë e bezdisme, sidomos kohët e fundit që je në kontakt me vajza edhe me shoqe, edhe në tavolinë, edhe unë që jam me klientët e mi, që janë gjithkohës para se të hedhin një foto në Instagram ose para edhe se të dalin ose çfarëdo që bëjnë jetën e tyre, dua të jem perfekte. Pse vjen kjo? Vjen nga ato që ndjekin dhe nga shumbujt që shikojnë në rrjetet sociale se do ajo është ato janë të dishën më shumë dhe duan të jenë perfekte dhe unë jam tip komplet e kundër të kësaj dhe mund bëjmë gati dhe për 5 minuta dhe gjikos dua që edhe këto mos ta kenë këtë pjesën që bo si jam ose si do dalë, çfarë do thonë dhe kjo është pjesa e vetbesimit sepse në momentin që ti nuk ke besim tek ajo që bën, tek ajo që thua dhe aty përfundon çdo gjë pastaj. Do doja të pyesja për pjesën e marrëdhënies që ti ndërtove me vajzat, ti zgjodh të punosh me influencers që po I shohim pra këtu në Instagram, në rrjetet sociale. Pse kjo zgjedhje ishte për shkak se ti mund të mbrish më lehtë tek publiku apo ishte një rastësi tjetër? Okej, e ke kuptuar shumë mirë këtë pjesën dhe është pyetje që bëhet gjithë u bë dy javë që vetëm këtë mbyesin. Pse këto dhe jo dikush tjetër. Unë zgjodha këto sepse nëse nuk do kisha zgjedhur këto, nuk do isha këtu tani kam përshtypje, për arsye sepse ato janë më të ndjekurat në Instagram dhe kjo gjëja më shumë është bërë për rrjetet sociale, në kuptimin që dozdo ato janë më të ndjekurat rrjetet sociale, pastaj vijnë emisionet ose bisedat që kemi. Po aty çdo gjë është nisma, e çdo gjë e rrjetet sociale dhe kur zgjojmë mëngjes, hapim, shikojmë çfarë është bërë në Instagram ose në Facebook ose kudo tjetër. Dhe thash pse mos të marr vajza që në pamje të parë të gjithëve I duken perfekte dhe të tregoj që dhe këto kanë defektet e veta dhe ato e kanë pranuar veten siç janë, kanë besim dhe kanë vendosur të hapin një Instagram dhe të jenë influencer dhe të ndiqen nga njerëz. Kjo është gjithkohës çdo gjë nis nga vetbesimi. Ato kanë vetbesim tek vetja e tyre dhe mendojnë që janë të duhur për të dhënë një mesazh ose për të dhënë një këshill, sepse ato japin këshilla gjithkohës. Fundja e njerëzit për këtë gjë dhe I ndjekin, kështu që ishin personazhet e duhur për ta. Po, mendoj që kanë qenë të duhurat për këtë. Nuk është se ti nuk gjetë njerëz të zakonshëm që kishin këtë vetbesim. Jo, nuk ka qenë synimi im, sepse mendoj që duke ka raste dhe histori shumë bukura që
mund të ishin dhe ndoshta edhe sukses, po mendoj që mund të bënte thjesht një emision dhe kaq. Do ishte më lejehona, nuk do ishte bër kaq share sa është bër, po themi fjalën share se përdoret shpesh tani në rrjetet sociale, nuk do ishte shpërndar kaq shumë nga të gjithë, sidomos nga personazhet publik që ndiqen shumë në rrjetet sociale dhe mua vazhdojnë dhe e bukura kësaj është që jam shumë e lumtur që çudia nuk zgjati vetëm 3 ditë, se kaq zgjasi çudit në Shqipëri, 3 ditë. Vazhdon akoma, bëhet share dhe tani po hapja Instagramin dhe po shikoja, nuk e di se sa vajza më kanë shkruar dhe djem dhe e kanë shpërndar dhe e kanë mbështetur si iniciativë dhe si mesazh dhe kanë gjetur veten. Kjo është e rëndësishme që kushdo të gjej veten dhe ka shumë vajza që më kanë marrë në telefon dhe më kanë thënë, "Ok, do bëj këtë gjë se tani kam më shumë besim tek vetja ime dhe mendoj që po." Vërtet. Kanë ndikuar shumë pozitivisht. Më vjen shumë shumë mirë. Doja të pyesja edhe për pjesën e komenteve në rast se ka patur ndonjë për shembull që ka qenë kundër kësaj gjëje, për shembull që mund ta kenë përcjell si një lloj mbështetje ndaj obezitetit, ka persona që e shohin kështu. Të tilla, po kanë qenë shumë të pakta dhe vajzat edhe unë jemi munduar që t'i kthejmë përgjigje. Unë gjithmonë jam pozitive dhe i kam kthyer përgjigje, jo ti pse e the, ose pse bëre këtë koment. Ne nuk as dikush tjetër nuk ka të drejtë që të mendimet janë të kundërta janë personale dhe jemi të lirë që të shprehim. Nuk jam asnjëherë kundër asaj që pse mendon ti kështu. Unë mundohem që t'ja ndryshoj opinionin. Dhe jam përgjigjur që nuk ka qenë një mesazh vetëm për trupin. Sepse në qëse shikon dhe videon, është Andresa që dele para, që bën, është pa make-up pa gjë, ajo dhe thjesht shikon. Është në përgjithësi me vetë besimin, nuk ka lidhje vetëm me trupin. Dhe unë prandaj kam zgjedhur vajza që për syrin e publikut ose të njerëzve që e ndjekin mund të jenë perfekte. Që janë vajza të reja, nuk kanë bërë lindje, nuk kanë stria ose edhe celulit, por thjesht kam zgjedhur vajza që të ndihen, që janë të thjeshta, që kushdo mund të gjej veten, dhe një vajzë që mund të ketë një problem ku dëgjon me flokët ose me një gjë që ka të lindur, se ka njerëz që kanë probleme të lindura që nuk evitojnë dot. Nuk i ndryshojnë dot. Nuk është të thënë që pan këtë mesazhin dhe dorin bebi pesh ose dorin me atë defektin që kam. Sa të unë vetë, pas lindjes të vajzës, normalisht mora në pesh edhe kam bërë pamundurën që të dopsohen. Ka shumë vajza që e bën këtë dhe nuk e kanë si ndryshim. Po tani kësaj gjatë se periudhe çfarë të bëja unë? Të rija, të fsheja, mos të dilja në rrugë ose mos të dilja, ku dëgjon, mos të hidhja foto në Instagram ose të përdorja fotot në Instagram që të dopsoja veten. Se kjo është pjesa që unë dua që ti mshoj fort dhe ti them vajzave që boll me këtë pjesën që transferojnë veten që të na pranojnë të tjerët. Është krijuar një lloj standardi edhe gjatë kësaj periudhe që ti ndoshta s'ndihesh mirë me veten tënde, unë dua t'i them që pse mos ndiheni mirë. Kush të gjykon fundi e fundit, jam shumë dakord. Gjithë kemi probleme. Në kontaktin që ke bërë me vajzat, ka patur ndonjërin që e ka pasur me dëmendje, ka patur ndonjërin që nuk ka pranuar, më trego pak në fakt, pjesën e përpaskenës. Janë në fillim u bën 10 vajza. Gjithashtu unë telefonova dhe një mami, një vajzë tjetër, por nuk është influencer tamam, por dhe ajo ka të kategorinë e vetë që mendoja që mund të... Ajo ishte person nuk është mediatik dhe nuk ishte qef që tishte pjesë e medias dhe nuk është se erdi, por 99.9% dhe më thënë janë vajzët që unë zgjodha dhe erdhën. Dhe në fillim u fotografuan 10 dhe pastaj erdhën dhe 3 të tjera dhe çuditërisht dhe fatmirësisht dhe shumë mirë, kam pas shumë telefonata që janë shumë vajza që duan t'i bashkohen dhe të vinë të bëjmë video të tjera dhe foto të tjera. Këtë duhet ta shikoj, duhet ta mendoj se çfarë mund të bëjmë, se e ke qejf që ta vazhdosh këtë pjesë. Po shikoj, domethënë ka shumë njerëz që më shkruajnë si mund të bëjmë pjesë ose si mund të jem dhe njerëz të njohur dhe njerëz pa njohur, si mund të jem pjesë e kësaj gjëje. Duan t'i japin atë kontributin e vet ose ndoshta duan të jenë ato aty për të treguar historinë e tyre, se ka shumë vajza që më sillin dhe historinë, se çfarë problemi kanë pas, si e ka përcyer. Më kanë sill disa histori të ndryshme dhe janë shumë interesante. Edhe ishte akoma dhe më e bukur në fakt. Po. Mesazhi që ke përcjell, mënyra si është lexuar teksti është perfekt. Unë e di që ka vajza të tilla që
ja kanë dalë që mund të ke njerëz me probleme shumë. Sidoma u marr vajzat sepse ato mendoj që janë më të paraqyjuara se sa meshkujt për pjesën e fizikut, se të shikojnë për shembull nëse të shkojmë në plazh, vajzat janë ato që mundohen të fshehin trupin ose kurse meshkujt nuk i paraqyjon njerëri. Dhe kjo është shumë e çuditshme kjo gjë. Se di pse. As realisht nuk e gjej dot shpjegimin. Duhet të ketë ato ndryshimet e lindjes, sjellje që justifikohen fundi fundit. Prapë ne paraqyjohemi, nuk e di pse. Dhe ç'është më e bukur edhe meshkujt kanë qejf që të bien në sy sa i përket trupit, lëre që bëjnë kështu si kur gjykojnë vajza, se tishtë e ashtu nuk do ishin tërkos në palestër dhe ti zbulonin sa më shumë moskë që bëjnë. Më përqenë që video është shpërndarë nga meshkuj dhe nga meshkuj që janë edhe influencer dhe nga një meshkuj që janë dikushi që kanë një pozicion në karjerë ose dhe janë është mbështetur. Dhe shumë, më pëlqen shumë kjo pjesë që ka qenë mbështetje edhe nga meshkujt, jo vetëm nga femrat, se ndonjëherë kur bëhen këto iniciativa që dalin vetëm për femrat, bëhen disa femra bashkë dhe okay, mbështesin njëra tjetrën, por është bukur kur mbështetet edhe nga gjinia tjetër. Fakti që ishin me intimo përgjithsisht vajzat i kompleksoi, ato ishte zgjedhja jote, ishte një dakordsi me diskutime për sa i përket veshjes dhe po mendonim që se kjo nuk është era parë që po e bëj unë këtë video. Kjo është bërë në gjithë botën. Dhe unë mendova që kjo gjë i duhet dhe Shqipërisë. Se bota, okay, ato janë dikushi dhe kam menduar që edhe për botën duhet ky mesazh. Kështu që tash pse mos jetë ky mesazh edhe për Shqipërinë. Dhe bëra një studim për parë se çfarë kishin veshur dhe mendova duhet të ekspozuar trupi ose jo. Dhe pastaj vajzat po mipnin sugjerimet e veta. Gjithmonë un kam qenë kontakt me ato sepse doja t'i merja opinionin, doja të kuptoja nga ato, mos t'i nxjera nga vetvetja, doja që të ishin ato reale. Dhe dikush po thonte që të marrim intimo filan dyqane kështu me sponsor, thash të lutem gjëra që dua, nuk dua të kjo gjë ket sponsora. Nuk dua të ket fondacione, se ishte edhe një mesazh dje në Instagram, më tha ka pas lidhje fondacionet me këto. Nuk ka pas lidhje me asnjë gjë, çdo gjë është bër nga unë, me i kam qenë vetë sponsora, domethënë çdo gjë është marr nga unë si iniciativë dhe nuk është bër për asnjë qëllim. Thjesht ka qenë qëllimi të jepte një mesazh i bukur për gjithë vajzat kudo që janë dhe ideja e intimo celash për gjysmën. Thash, okay, unë mendoj që të merrni veshje intimo që i keni ju personalet. Dhe të veshë re, dhe me thëmë vajzat kanë komplet të ndryshme atë, nga njëre tjetra, janë tek vetja. Dhe të shikosh dhe të brëndshmet janë tamam karakter që kanë zjedhur dhe kjo ishte interesantja. Dhe me nuk doja që t'i bëja gjitha me të njëjtën linjë ose me të njëjtën stil. Doja t'ishin çfarë të vit atyre në mendje, i thash merrni. Thjesht ideja është që dua gjëra që të ekspozohet trupi, mos t'jeni të mbuluara. Po. Se pastaj çupa. Dhe janë vërtet shumë të bukura të gjitha. Pa. Ashtu siç është çdo grua. Po, dhe kjo është gjithë shkruajnë sa bukur, po këto janë perfekte, unë s'e kuptoj, më thënë për çka kam dalë. I duken e bukur sepse dhe, domethënë është përcjell mesazhi. Po, faktikisht natyraliteti është i bukur në vetveten, nuk ka nevojë që ti ta zbukurosh. Është panevojshme, kështu që shumë ndodh. Duke qenë ashtu siç janë, ajo i shton akoma dhe më shumë pikë atyre vajzave. Mendoj, çdo gruaje, jo vetëm atyre vajzave. Përveç videos, prano vete, Anjeza është shumë e njohur si fotografe, u bë sa vite që je në këtë fushë? Unë në fakt kam filluar të punoj që 17 vjeç dhe kam pas atë vetbesimin vetvete gjithkohës dhe kam marrë dhe përgjegjësi të mëdha dhe punë të mëdha që gjithë edhe kur më thonin për shkak të ta bësh edhe nëse se dija kisha atë iniciativën që ta bëja. Dhe pastaj në moshën 21 vjeç kam hap biznesin tim. 21. Po. Goxha shpejt ne ke nisur. Dhe u bën 10 vjeç që merrem me fotografi komerciale. Më përpara e marr me ekspozita, me domethënë me art kontemporan, kam marr pjesë në për ekspozita, kam marr pjesë te Konufri, por këtë pjesë nuk e njoh shumica sepse nuk është se në Shqipëri ndiqen shumë ekspozitat edhe është zgjënjëse kjo për ty? Është gënjyese, të ka qenë, përëndaj unë zjodha që me, atë që kisha unë artin tim, atë që mendoja, atë që doja ta përcilla të këtjerët, ta bërzia pak me komercialen. Dhe mundohem gjithkohës dhe të klientët dhe të një punë që mund tjetë sa do komercialet, të fusë diçka që të ketë edhe një mesazh, ose tjetë edhe e bukur gana artistike, jo vetëm gana komercit për të shitur, ose thjesht për të parë, se, okej, okay, është bukur të bësh një kopertin, po kaq mbaron për shembull. Momenti që ti i fut dhe një mesazh, mendoj që do jetë më jetë gjatë dhe do mbahet mend.
Si është bota e fotografëve, fotografisë në Shqipëri? Mendon se ka konkurrencë të ndershme? E bëj këtë pyetje se ka patur një periudhë në fakt që të gjithë u bën fotograf. Po, ashtu siç tani janë të gjithë modele. Po. Si është për një fotografe kjo gjë? Tani është diskutuar, mua më vjen shumë mirë që ka shumë të ri që duan të futen kësaj fushë, sepse fotografia është art. Dhe të merresh me art është gjë shumë e bukur. Më mirë të merren me fotografi se sa të zgjidhin një rrugë të gabuar. Dhe nuk kam fare, për shembull, ka disa që thonë, "Obo, u bën gjithë fotograf këto ose obo, u bën gjithë kështu." Mua më pëlqen shumë që të rinjt zgjidhin një rrugë pozitive dhe zgjidhin diçka që të merren, sepse siç është fotografia, mund të jetë për shembull dikush zgjedh të merret me sport, ai mund të ketë zgjedhur ose ajo të merret me fotografi dhe të eksperimentojë. Pastaj, se sa do punoj, sepse çdo punë mendoj për të arritur diku, se ka shumë veta që më shkruajnë mua në Instagram. Mm-hmm. Se është bëj Instagram e tani të gjithë aty të shkruajnë. Aty shkruajnë të gjithë, nuk kemi të bëjmë. Më shkruajnë që, Anjeza, si arritet ti këtu, se si u bëre, ose si e ke bërë këte. I them, një para, dhe me thëmë, duhet punoj shumë. Dhe duhet të jesh në kërkim gjykohës për çfarë më mungon mua ose çfarë eksperiencë më duan. Unë shikoj shumë të rinj që prandaj është kjo besimi vetvete dhe mesazhi tash që duan shikojnë shumë Instagramin dhe shikojnë shumë këto njerëzit që bëhen të pasur brenda ditës ose japin një jetë super luksoze ose me makina të shtrenjta, me çanta të shtrenjta, me këpucë të shtrenjta, me udhëtime, që është bërë mod kjo kohë të fundit, dhe të rinj duan të bëhen të pasur brenda 2 ditëve. Po. Dhe zgjidhin rrugët më të shpejtë dhe më të gabuar. Dhe mua më vjen shumë mirë që katër rinj që duan të futen fushës fotografisë dhe të eksperimentojnë me këtë gjë. Pastaj se sa do ta vazhdojnë dhe ku do t'i çojë kjo rrugë është gjë tjetër. Se normalisht njeriu eksperimenton dhe shikon veten dhe un jam shumë pro dhe i mbështes dhe kush ka nevojë, domethënë që për një këshill un i shkruaj edhe në Instagram që çfarë aparaturash mund të blejnë, ato jam shumë e hapur dhe më vjen shumë mirë që këto merren me gjëra me art, nuk merren me anën negative. Ndër fotografët tanë shqiptar, ke ndonjë që e vlerëson shumë për punën dhe pse që jeton në Shqipëri apo që jeton jashtë? Kudo qoftë, rëndësia që ti je shqiptar që ti e ne quan më të mirë ndoshta. Është një klishe kjo, domethënë dihet që Fadi Berisha është ai që ka arritur më shumë jashtë Shqipërisë. Po, më të rinjt, në emra më të rinj. Apo shumica janë që merren me art komercial, domethënë thjesht hapin një studio për të pasur disa klientë dhe kaq. Nuk është se kam parë shumë ekspozita. Dhe un kam vendosur tani u bëra tashmë 10 vjet që merrem me studion time, me klientët e mi dhe mendoj që ka ardhur momenti që dhe unë vetë të bëj diçka ndryshe. Dhe fati im i mirë është që unë jam e ndjekur dhe në Instagram, në rrjetet sociale, nëse do hap një ekspozitë ose do bëj diçka, siç ishte kjo nisëm, do ndiqja. Mm-hmm. Se ka shumë të rinj të tjerë që mund të hapin ekspozita, por nuk i dëgjohet zëri dhe ne nuk e marrim vesh që ka profilan ekspozitë ta ndjekim. Dhe nuk ka interes, me thënë të drejtën, për ekspozita. Mm-hmm. Dhe kurse unë thash, mendoj që do ta fatin dhe e kisha fatin se nuk është pak që të bëhet si virale, një video prodhon, që jep një kaos ose një mbështetje për femrat, që nuk është thjesht një nga ato mesazhet ose nga ato lajmet që jemi mësuar të shikojmë nëpër portale ose rrjetet sociale, që dihet që kanë kuriozitet. Dhe gjëja që më çudit mua më shumë është që lajmet që klikohen më shumë janë negative, domethënë i ndodhi diçka negative filanit ose doli për keq filanit dhe këto të gjithë ndjekin. Nuk e di tani, kaq shumë duam të shikojmë keq njëri tjetrin. Domethënë pëlqen shumë këtë pjesën kur i ka ndodhur dikujt diçka e keqe ta ndjekin. Unë nuk jam dhe më vjen shumë mirë që kjo ndodhi kundërta në këtë rast. Kundërta në këtë rast dhe isha unë ajo që e promovova dhe u pëlqye, dhe më pëlqen shumë. Edhe një pyetje të fundit, meqense ne jemi emision showbizi, flasim për celebrities, për personazhe VIP. Dua të di për ndjekësit. Dua të di pak marrëdhënien tënde me personazhet VIP dhe marrëdhënien e tyre me fotografinë. Unë jam munduar gjithkohës t'i editoj, do me thënë këto gjërat, kopertina, gjërat. Kam pas shumë sugjerime për disa sete fotografike, shumë propozime, pse do t'u ashti kam evituar, sepse kam menduar, unë gjithmonë mendoj që këtë moment, ka arë momenti durë që unë t'bëj këtë gjënë.
Dhe gjithmonë kur bëj dhe fotografi, të fotografoj një personazh të njohur, dua të nxjerr atë karakterin, jo thjesht si përfaqësoren që okay, ky bën këtë, është këngëtare, ta nxjerr me tualet, me një fustan shumë bukur, nuk përshet fustan. Dua të nxjerr karakterin dhe kjo është që dua t'i shoj dhe t'i shoj që ajo ka rëndësi njeriu. Jo të dali tani ku dëgjon ose një aktore, të dali në një kopertinë si një modele. Nuk e mbështes të gjë. Zgjedhën shumë anën artistike, ndoshta prandaj kanë edituar këto kopertina të gjëra deri tani dhe mendoj që do bëj disa punë në të ardhmen. Un kam bërë shumë personazhe të njohur, kam fotografuar dhe për arsye personale të tyre, domethënë kam fotografuar ti kenë fotot për shefin e vetë, jo për një kopertin, se është bërë shumë kështu klishe kjo, hajde bëjmë, shumë personazhe kanë shumë foto në Google, ose foto që i kanë për kopertina, por nuk kanë foto me familjen, ose me njerëzit e afërm, ose një foto që i përfaqëson ato. Dhe unë gjithmonë këtë kam dashur të bëj, të nxjerr anën umane dhe anën njerëzore të ati personazhi, jo atë anën fashion edhe modeles, ose të bukurin, ose kështu. Mirë shumë, të falenderoj shumë që ishte me në Tring Stars, të urej shumë suksese në nismën që ke marrë, të komplimentoj shumë, sepse është shumë, shumë e bukur. Shumë falenderoj që u bëre pjesë dhe e mbështete. Pa tjetër që po, pa tjetër, është një gjë e bukur, duhet mbështetur nga të gjithë. Shumë falenderoj. Të dashurmish, kjo ishte intervista jon me Anjeza Dyrmishin, ne do të vijojmë më tej me lajmet e tjera.